Zbulohen detajet të reja rreth pasurisë së Ilir Beqas, i cili propozoi uljen e pensioneve dhe pagave, duke u kthyer në njeriu më të urryer në Shqipëri. Në një kohë kur kërkoi të marrë para 650.000 pensionistëve për të financuar aferat qeveritare me koncensione, Ilir Beqa rezulton se ka marrë jo 2, por 3 paga njëherësh. Pasi gjykata kushtetuese i hoqi mandatin e deputetit në 2011-ën si hajdut i fondeve publike me kompaninë e tij Intec Plus SHPK, Beqa merr 6.3 milion lek në vit, duke përfituar gjysmën e pagës së deputetit pasi humbi mandatin. Në të njëjtën kohë, Beqa ka marrë 10 milion lek pagë në vit nga kuvendi si këshilltari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Ky pozicion është një qokë që partitë e përdorin për njerëzit e tyre. PD kur ishte në kuvend, në këtë pozicion kishte emëruar Agron Kuliçajn. Ilir Beqa ka marrë edhe para të tjera si nga pjesëmarrja në këshilla administrative dhe borde. Këto dy paga Beqa i ka marrë deri kur Edi Rama e bëri sërish deputet në 2013-ën dhe më pas ministër shëndetësie ku u kthye në simbol të korrupsionit në Shqipëri me koncesionet në shëndetësi. Kompaninë Beqa e kaloi në emrin e një miku të tij ku vazhdoi të merrte 10 milionë euro nga buxheti i shtetit shqiptar me anë të tenderave në konflikt interesi. Ilir Beqa, kur mbushte llogaritë bankare me paratë shqiptarve, ka blerë edhe një apartament 200 metra katror. Beqa nuk e deklaron vlerën e apartamentit, por thotë se ka marrë 100.000 euro kredi nga dhënia me qira e apartamentit. Beqa merr nga 9 milion lek në vit. Bashkëshortja e Ilir Beqas, Adriana Beqaj, ka deklaruar deri në 46 milion lek pagë në vit nga puna në ProCredit Bank. Bashkëshortja e Beqas deklaron edhe paga të tjera nga bizneset e saj. Ajo deklaron edhe 15 milion lek të ardhura vjetore nga UNDP-ja e Tiranës. Vajza e Ilir Beqaj, Debora Beqaj, deklaron 7 milion lek në vit të ardhura nga puna në Raiffeisen Invest, ndërkohë një pensionist me 70.000 lek deri në 250.000 lek në muaj. Shumica e pensionistëve marrin më pak se 150.000 lek të vjetra në muaj. Këto para nuk u dalin as për faturat e ilaçeve, dritave dhe ujit. Megjithatë, Ilir Beqaj gjen guximin dhe kërkon uljen e pensioneve, ndërkohë që nuk sakrifikon një nga pagat e tij për krizën ekonomike të shkaktuar nga COVID-19. Pagat e familjes së Ilir Beqas. Ilir Beqa, 6.3 milion lek në vit, mori gjysmën e pagës së deputetit pasi humbi mandatin në 2011-ën. Beqa, 10 milion lek pagë në vit si këshilltari i grupit të PS-s. Beqa, 1.5 milion lek në vit nga pjesëmarrja në këshilla administrativ dhe borde. Beqa, 15 milion lek në vit, paga si ministër shëndetësie. Beqa, deri në 25 milion lek në vit paga si deputet, dieta, honorare, rimbursime e të tjerë. Beqa, fitime deri në 190 milion në vit me kompaninë e tij Intec. Bashkëshortja Adriana Beqaj deri në 46 milion lek të ardhura nga paga në ProCredit Bank. Adriana Beqaj deri në 15 milion lek pag nga UNDP në Tiranë. Adriana Beqaj, të ardhura nga aktiviteti profesional si person fizik, 1330 euro. Adriana Beqaj, të ardhura nga aktiviteti profesional si person fizik, 20500 dollar. Adriana Beqaj, person fizik me NIPT L62002016, fitim neto për vitin 2018, shuma 3.220.000 lek. Vajza Ilir Beqaj, Debora Beqaj, 7 milion lek në vit të ardhura nga puna në Raiffeisen Invest. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.